Kutia e Pandorës në dorë të Franceskës Jaragimi Liamit. Në spektaklin e djeshëm, produksioni caktoi Franceskës si banore cila do të hapte kutinë e Pandorës. Pas hapjes së saj, ajo dërgoi në nominim Eriolën, Rozën, Heidin, e cila ishte në nominim përfshirë këtu edhe veten. Ky gest i saj, që çoi veten në nominim, është komentuar në përjet ku edhe disa prej ish-banorëve kanë patur reagimet e tyre. Ka qenë Sara Gjordeni fillimisht dhe më pas Liam, i cili nëpërmjet një postim llogarim personale të tij shprehet se Francesca është finalistja e dytë e këtij edicioni, teksa i pari është pallur Romeo.